Thank you so much to Faleminderit shumë presidentes Komisionit Evropian Ursula von der Leyen për komentet tuaja dhe për pjesëmarrjen. Faleminderit shumë vërtet. Sigurisht. Na dhat mundësinë e përsosur për të vazhduar, duke qenë se folët për zgjerimin, sepse kjo është tema për të cilën do të flasë dhe paneli ynë tjetër në skenë. Dhe në fakt jam shumë i kënaqur të pres katër udhëheqës të fortë e të dalluar nga rajoni në këtë panel. Ju lutem urojeni mirëseardhjen kryeministrit të Slovenisë Robert Golob, Andrej Plenković, kryeministër i Kroacisë, kryeministrit të Shqipërisë Edi Rama dhe kryeministrit të Serbis Miloš Vučević. Gjithmonë kënaqësi që të shihemi. E shihni emrat ku janë vendosur. Kënaqësi që ju kam këtu. Wonderful to have you all with us. Është e mrekullueshme që ju kam këtu të gjithë me kryeministër Rama. Sa herë që jemi në skenë, të dy gjërat bëhen virale. Kjo është arsyeja pse më kanë vendosur afër jush, sepse kemi rënë turke të dy. Ja ku e gjetëm. Kryeministër Golob, dua t'i jap gjithkujt në panel mundësinë për të reaguar shpejt ndaj asaj çfarë tha presidenti i Komisionit Evropian. Ajo tha që do të caktoj një komisioner me kohë të plotë i ngarkuar me zgjerimin. Dua t'ju jap mundësinë që t'i jep një përgjigje drejt për drejt për këtë. Okay. Now it is. Okay.